duke publikuar një raport për atentatin e 13 korikut, nda ishtë presidenti Donald Trump, drejtorin e detyri i shërbimit sekret Amerikan, Ronald Rowe, detajoi një sër dështimesh të kësaj agjencie lidhur me masat e sigurisë, duke thënë se pati shkelje të protokolleve të sigurisë. Ishte një dështim nga ana e shërbimit sekret të Shteteve të Bashkuara. Nuk mund të heqim dorë nga përgjegjësitë apo t'ua kalojmë ato të tjerëve. Është e rëndësishme që të mbajmë përgjegjësi për dështimet e 13 korrikut dhe të përdorim mësimet e nxjerra për të siguruar që të mos kemi më një dështim të tillë, tha Rowe. Në raportin e shërbimit sekret thuhet se kishte mangësi komunikimi, duke fajsuar agjentët se dështuan të merrnin masa që zona e tubimit përfshir çatin e ndërtesës nga ku 20 vjeçari Crooks qelloi mbi presidentin Trump të ishin të siguruara siç duhet. Sipas dokumentit, problemet të tjera përfshinin dështimin e shërbimit sekret për të siguruar që agjencitë lokale të zbatimit të ligjit të dinin se si të komunikonin me agjentët në terren. Truprojat e ish-presidentit Trump nuk u informuan për kërkimet që po bëheshin për një person të dyshimt. Nëse do të kishin qenë në DNA, ata mund të kishin marrë një vendim për shvendosjen e ish-presidentit në një vend të sigurt, u shpreh drejtori Rowe. Publikimi i raportit të shërbimit sekret vjen më pak se një javë pasi u parandalua një tentativë dytë për vrasjen e kandidatit republikan për president.